hadithin e partë të cilin do ta ceki. Këtë hadith e ka nxjerr Imam Buhariu në Sahihun e tij, e ka nxjerr dhe Imam Muslimi, Ebu Daudi, Tirmidhiu, Ibni Majah dhe Imam Nesaju, Imam Malik në Muwatthi'un e tij dhe Ahmedi në Musnedin e tij. Këtë hadith e ka transmetu Ebu Malik el-Ashari. Ndëgjë Allah i dashër musliman, kë hadith është hadith i vërtet. Mos mashtrojnë thonjët e njerëzve, mos mashtrojnë thonë thashjet të cilët thonjë se kë hadith nuk është i vërtet. E ti për të bindë edhe ma shumë, edhe për betalon e manet komplet në qafën tonë, inshallah, në ditën e gjikimit talipi, po ti ceki emnat e dietarëve të cilët kanë thonë për këtë hadith, se hadithi është i vërtet. Për këta që ka thonë hadithi i vërtet, ka thonë Imam Bukhariu, normal se gjingjet edhe në Sahihun e Muslim, gjithashtu dhe Imam Muslimi, ka thonë është hadithi i vërtet dhe Ibni Hibani, Ismaili, Ibni Salahi, Imam Nawawiu, Ibni Tejmia, Ibni Qaim Jauzi, Ibni Wazir Asanani, Ibni Kathiri, Ibni Hajar Asqalani, Imam Sakhavi, Emir Sanani dhe Sheikhul Albani. Këto janë gjithë disa prej dietare për këtë hadith kur kanë folë dhe kanë thonë se hadithi është i vërtet. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la yakunanna min ummati قوم يستحلون الحرى والحرير والخمر والمعازف فضد فين ديسا نيرز منيكو چيتا دو تا بوين حلال ديسا ويپرا تا تيلات يان حرام تيلات ويپرا يان چي كتو نيرز دو تي كونسيدروين apo do ti veprojn sikur me qen halal. Ka thon do ta bojn halal zinon dhe do të ndi qëtër i vajet thot e mërtojnë me qëtër eman. Ato bojnë zino edhe thojnë këta e kema dashni, këta e kena shoqëri, këta e kena përparim, këta e kena këta dhe e kena, tha e mërtojnë me qëtër emra. Tha do ta bojnë zino në sukur me kon halal. Tha do ta veshin mëndofshin që është haram për burat si me qenë halal. Edhe do ta bojnë halal apo do ta veprojnë, do të pinë alkohol sukur me qenën halal. Këtë një rivajet që e transmeton Imam Bukhariu edhe Ebu Daudi Ahmedi, ka thonë e mërtojnë me qërë emra, nuk i thojnë mu alkohol, se këveshin e atinve ja prek fort e thojnë hajde dalmi e pim ka një pije. Sukur e bojnë, sukur ata uj, ka thonë e bojnë halal dhe alkoholin, tha e bojnë halal dhe muzikën, edhe bilet dertë se kanë, bilet që ditët njoni kur ndëgjonë, se filan hoxha po folke me për muzikën apo kongën, thot a bashkë, as paska qërë tema bashkete e paska, kjo një gjuna shumë i letë edhe shumë normal, lajdashën musliman, ka thonë Ibni Qaim Jauzi, librin e ati i Ghathatu Lahwan, në vëllimin e parë, pas faqës 300 lexoj, se çka ka thonë rreth këtij hadithi, fjalët e cilët të artë të vlenë që i muslimoni mund dalë me ato gatë. Ka thonë mos mu paskon muzika haram si kur alkoholi dhe si zinoja. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i kishte përmend me një hadith mos po paskonën muzika dhe konga haram si kur alkoholi dhe si zinoja. Pejgamberi Allahut nuk ishte thonë se dënimi atinve që i bojnë këto është i njajt, po do të kishte dalu dhe në dënim. Ka thonë për deri sa dënimi është i njajt, ka thonë ato janë haram të njajt, harami atinve është i njajt. Ka thonë Shejkhul Islamin i Tejmia, ka thonë a i cili e ban muzikën halal duke e dit se pejgamberi Allahut e ka bo haram, ka thonë duke i kon i vetëdijshëm se pejgamberi Allahut e ka bo haram, edhe ai e bën halal, ka thonë del pi dinit Allahut për ata. Tha po na nuk i nxjerrmi musliman prej dinit për arsye se ndoshta ato e kanë dëni shibe, edhe për këta i arsyetojmë se bashme ditë se ato s'kan shibe dhe 100% që e din se pejgamberi Allahut e ka bo haram, e pastaj ato ngritën dhe bojnë halal, ka thonë dalin për dinit Allah.